We will give an overall assessment of the situation. Shqipëria i premtoi Komisionit Evropian se brenda shtatorit 2008 kodi elektoral do të jetë gati për zgjedhjet e ardhshme. Këtë veçoi shefi i Njësisë për Shqipërinë në Komisionin Evropian Dirk Lange pas takimit të grupit konsultativ Task Force mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, ndërkohë që dhe kartat e identitetit së shpejti do të jenë gati, sipas ministres Bregu. Procesi i dorëzimit të kartave të identitetit do të fillojë në fillim të vitit 2009, që do të thotë me 15.000 karta identitetit të cilat mund të lëshohen në një ditë, apo në 450.000 karta identitetit të cilat logariten të lëshohen brënda një muaj, do të thotë që ky proces i plotësimit me karta identitetit të votuesve shqiptar do të mbyllet brenda një periudhe 6 mujore. Marrëveshja e stabilizimit asociimit pritet të hyjë në fuqi më shpejt se ç'kishin parashikuar zyrtarët e Komisionit Evropian, të cilët bazoheshin eksperiencën e dy vendeve të tjera të rajonit, Kroacisë dhe Maqedonisë, për të cilat ratifikimi i kësaj marrëveshje kërkoi 3 vjet nga 15 vendet anëtare të asaj kohe. Ndërkohë, përsa i takon marrëveshjes së ndërmjet me Komisionin Evropian, vlerëson se Shqipëria mund të bëjë më shumë në mbrojtjen e të drejtave të autorit. Për para raportit të nëntorit, Komisioni Europian prej që Shqipëria të ketë miratuar planin kombëtar për luftën kundër krimit të organizuar, se dhe një plan të detajuar kundër korrupsionit.